që këshim premtuar, sot jemi gati për të hapur bypassin e Vlorës. Sigurisht duam teksojmë që është një hapje provizore pasi vazhdojnë punimet, por me gjitha të ne kemi marrë gjithë masat e sigurisë rrugore. Bypassi është i kalushëm nga të gjitha anët në këto momente, pas një lloj blokimi. Dhe në gjitha pikat që i kemi diskutuar me policinë e shtetit prej ditës tashmë, dhe që i konsiderojmë pika kritike, për shkak punimeve që vazhdojnë në disa zona, janë marrë masat e duhura, siç janë dy hyrjet e Kaninës, ndërkohë që vazhdon ndërtimi i urës 3, vendosja e semaforëve për të bërë një menaxhim trafikut nga të dy akrahët pa problematik. Janë vendosur të gjitha tabelat që tregojnë pra limitet e shpejtësisë, që do të respektohen padyshim. Kemi kërkuar nga policia e shtetit dhe të rast policia rrugore forca të shtuara në të gjitha pikat ku ne konsiderojmë që mund të ketë pra aksidente të mundshme dhe për ti pasur në kontrol gjitha këto pika që të ketë forca të shtuara policia. I gjithë bypassi do të monitorohet edhe me radar, siç kemi vendosur me policinë rrugore, kështu që shpresojmë që gjithçka do të shkojë mirë, ndërkohë kantieret, pikat e kantiereve ku punohet nuk do kenë asnjë ndales, pra puna do të vazhdojë, duke qenë se kemi marrë edhe një premtim nga kompania që ura e tretë, pra ajo që bën bypassimin e Kaninës, do të jetë gati në fund të muajit shtator, duke qenë se na e lejon dhe koha gjatë periudhës verës. Pra gjithçka shkon sipas skedulës. Trafiku fillon tani nga ora 7 që të bypassohet nga hyrja e Vlorës në këtë segment dhe sigurisht gjithë trafiku që vjen nga jugu dhe që nuk do jetë nevojshme të kalojë më rreth Imakun Vlorë do të hyjë më njëherë këtu në rreth rrotullimin e Orikumit. Ndërkohë janë marrë gjitha masat që siç e tha ministri që siguria rrugore të jetë maksimumin e mundshëm sa na lejon për kantierin në cilin ne ndodhemi. Kemi vendosur gardrele të një standardi më të lartë se kemi pasur në projekt, pasi duke qenë se jemi hapur përkohësisht mendoan që siguria duhet të ishte shumë e madhe. Kemi marrë masat që heci me ritme të shpejta mbrojtja e shpateve dhe gjithashtu po punohet me ritme të shpejtë pjesa poshtë me Kaninës, pasi është segmenti më i madh që na ka ngelur pa mbaruar. Mbarimi i këtij segmenti në pjesën poshtë me Kaninës do të thotë që brenda vitit ne kemi mundësi të bëjmë një hapje tërësore të kalimit në një pjesë të mirë të gigantit. Ko ku ndodhemi ke ura e 5. Quhen se pas kilometri 0 fillon nga krau i hyrjes në Vlorës, por ndoshta e fundit në cilën ne po kalojmë dhe në këtë moment ne po ura e parë që kalohet nga trafiku në momentin që do të hapet. Është nga urat më të vogla të gjithë kantierit, por do është një urë që do të tregoj që mund të jetim dhe mbi këtë. Në ndërkohë, kryeministri, ashtu siç e kemi theksuar disa herë, mungesa e studimit gjeologjik në nisjen e këtij kësaj vepre, ashtu siç ka ndodhur edhe në të tjera, sigurisht që ka krijuar problematika të mëdha, pasi jemi vendosur shpesh të parat papriturave, siç kemi pasur rastin e urës 4, e cila ka pasur një vështirësi shumë të madhe për të arritur deri në përfundim të saj dhe të njëjtën situatë sot për përballim edhe në urën e 3. Sigurisht që zgjidhja teknike është gjendur, por duke kërkuar më shumë përpjekje qoftë nga kompania edhe nga RSH-ja për sa i përket zgjidhjeve teknike dhe e kemi parë edhe në Skarpatet, pra për shkak të gjeologjisë shumë komplekse të kësaj zone, kemi parë edhe të gjitha proceset që janë ndjekur në Skarpatet gjatë gjithë segmentit. Duke qenë se kemi pasur rëshitje të her pas hershme dhe na është dashur edhe të fortifikojmë, edhe të mbulohen me rrjeta, jo vetëm skarpatet permanente, po dhe ato që janë skarpatet të bypasseve të vogla që kemi krijuar, pra si në rastin e urës 3 ashtu edhe të Kaninës. Megjithatë, ajo që duhet theksuar dhe unë ndoshta edhe drejtori ka diçka për të shtuar, është shumë e rëndësishme që sigurisë rrugore ne i kemi dhënë vëmendje maksimale këtu. Pra jo vetëm për ta dorëzuar në afatin kohor pranë nisjes së sezonit ashtu siç kishim premtuar, por edhe për të qenë totalisht të bindur që të gjitha kërkesat e sigurisë rrugore janë të përmbushura. Po për dy javët e fundit sektori i sigurisë rrugore në drejtorinë e përgjithshme të policisë, së bashku me drejtorinë e policisë rrugore, në bashkëpunim edhe me RSH-n, bën studimin e sinjalistikës së nevojshme, pasi aktualisht
do të vazhdoj kantierin në punim dhe ne do ta kompletojmë me sinjalistik provizore dhe bazuar në këtë, në gjitha pikat e rrezikut që janë bazuar në studimin janë piketuar dy semafor, të cilët do të rregullojnë qarkullimin në ato dy pika rreziku, njëkohësisht është bërë dhe kompletimi me gjithë sinjalistikën tjetër të nevojshme. Sinjalistika është sinjalistik bashkëkohore, sinjalistike e ndriçuar, po kështu është bërë kompletimi komplet me sinjalistikën vertikale, horizontale, sinjalistikën informuese, pra i gjithë aksi është me gjithë sinjalistikën e nevojshme, ku për të gjithë përdorusit e rrugës ju mundëson informimin duke filluar nga rrethrotullimi këtu në Orikum, deri në bashkimin me hyrjen e autostradës në dalje të Vlorës. Krahas vendosjes sinjalistikës, ne kemi bërë një rivendosje dhe një ristudim të planit të vendosjes të shërbimeve të policisë së shtetit. Do të ketë në shërbim permanent 24 orë në këtë aks rrugor me dy ose më shumë punonjës policie, absolutisht të mbështetur edhe me logistikën e nevojshme që ju duhet në disa segmente si përdorimi radarit, qoftë radari lëvizshëm, qoftë radari me mjet. Kështu që do të punojmë në mënyrë të pandërprerë për të monitoruar dhe për të rritur sigurinë rrugore në këtë aks, pavarësisht se është një aks i ri dhe i panjohur për përdorësit e rrugës dhe për kalimtarët të cilët do të zgjedhin të përdorin këtë segment rrugor. Bashku herën e fundit në nëntor të 2020, pra rreth 8 muaj më parë. Kjo ka qenë një pjesë shumë problematike për shkak të kaviteteve që na kanë dalë gjatë gjithë ndërtimit të urës. Kompania është detyruar që të marrë një vinç special i cili nuk gjendej në Shqipëri, pikërisht për të vazhduar punimet në këtë urë, por fatmirësisht në këto 8 muaj progresi ka qenë i jashtëzakonshëm, gjithçka shkoi siç duhet dhe tashmë ura është totalisht e certifikuar pra për trafikun dhe është e dukshme dhe me thënë gjithçka që ka përfunduar ashtu siç duhet edhe me parametrat e sigurisë. Tashmë trafiku është i hapur dhe automjetet do të fillojnë të kalojnë. Vis po të automjetet do të vazhdojnë të kalojnë ndërkohë që ura që gjendemin ne, siç duket edhe tani nga era kemi pasur natika gjatë dimrit, për shkak se duke qenë se ishte era shumë e fortë, automatikisht kemi pasur pezullime të punëve dhe gjatë betonimit dhe gjatë vendosjes së vinçit ka pasur raste që vinçi punonte vetëm 2-3 orë gjatë gjithë ditës, sepse këtë zonë që ndodhim ka një lukinë që fryn shumë. Gjithatë, kemi arritur që këtë 150 trarë që kemi për të montuar këtu janë vendosur në kohë rekord. Është marrë një vinç i posaçëm që ndej dhe vinç është vendosur poshtë fajin e dinë thellësi për 47 metra. Pra këtu jemi pikën që ndodhim 47 metra mbi luginë. Do ku do marrim të vazhdojmë. Kjo vjen më gjatë gjithë kohës do punojmë, nuk është ndërpritur në herë puna. Ne vazhdojmë me përforcimin e barierave, me vendosjen e sinjalitikës, me vazhdojmë mbrojtjes së shpateve. Pasi që gjithë kohës do jetë në monitorim si nga policia, ashtu edhe nga ana jonë dhe nga ana kontraktorit. Pra, për çdo lloj problematike që mund të vinë gjatë gjithë kësaj kohës që nuk jemi në dieni, do merrem me një masë të nevojshme dhe çdo gjë do vazhdoj. Puna nuk do ndërpritet në asnjë moment, siç kemi thënë përpara, ne vazhdojmë punën 24 orë. Gjatë gjithë kohës. Ku bëhet marrimi përfundimtar? Bën aktivitetin e kemi të mbaruar komplet. Këto shpate do vishen me ato? Vishen me rjetën dhe do bëhet dhe ankerimi tyre në vëndet që janë nevojshme. Këtu jemi ke kilometri i 19 dhe jemi në i zonë të mirë, po përshkojmë kilometri 15 dhe kilometri 17 kemi pasur sa shkari që kemi stabilizuar tani. Dhe jemi në gjendje shumë të mirë. Kemi bërë një punë shumë voluminoze atje, pasi ka pasur lëvizje shumë të mëdha dhe jo. Punime dhe ato janë bërë një kohë shumë rekord. Kompania ka punuar me ritëm shumë shpejtë në këtë periudhë në cilën është angazhuar, pasi na ka lejuar edhe koha. Nuk jam se nuk kam ushire, kemi pasur vlerën përpara. Ne ka punuar shumë fort. Ka mbaruar shtresa e parë asfalt. Dhe ne me këtë dash shtresë do ta lëmë, do mbaruar gjithë vizimi, i cili fosh fare shën dhe po të kalojmë natën, ka një pamje shumë më të sigurt dhe më të qartë. Pasi vetë ndriçimi praktikisht të duhet ta sqarojm pak sepse kishim disa pyetje dje në Facebook që thonin pasi shikonin fotot e progresit ditëve të fundit dhe pyesnin pse në disa rrugë kemi vijat e bardha, pse në disa rrugë kemi vijat e verta. Kjo është thjesht një kantier, pra që vazhdon punohet. Dhe gjithmonë kur veprat hapen në mënyrë provizore, ne kemi vijat e verta për të pasur vëmendje më të madhe nga të gjithë drejtuesit e automjeteve. Domethënë, kjo është përgjigje për sa i përket dizinit të verë. Sa është koha koha nga hyrja ndaj të dalë këtej? Ne kemi bërë një provë mbrëm, kryeministër, pra gjatë asaj provës gjenerale që bëm
me policinë e shtetit, këtu kemi rreth 30 km. I kemi përshkuar sipas tabelave të vendosura, pra disa vende me 60 km në orë, disa vende aty ku pritet pranë semafor edhe 30 e 40 km në orë, dhe nuk shkon më shumë se 20 minuta nga fillimi deri në fund. Pra ne kemi përshkuar si të ishten me trafik. Pra kemi bërë një simulim të trafikut dhe shkoi rreth 18 minuta, 20 minuta maksimume. Në krahasim me gjithë radhët e gjata që kishim deri dje, duke kaluar në radhim apo brenda qytetit Vlorës. Dhe kanë tjerë poshtë, pasaj po vazhdojnë ai i kaninës. Orikum do vëraj? Pa tjetër, Orikum Dukat i vazhdo, është kantier i hapur, kemi pasur gjitha proceset që duheshin ndjekur, edhe përsa i përket leja zhvillimore, edhe të gjithë aplikimeve për lejet e ndërtimit. Atje ka nisur faza për para përgatitore, po ecet, ashtu si që me datë 28 korrik përfundojmë procesin e garës përsa i përket tunelit Llogaras dhe shpresojmë që të jetë suksesshëm. Dhe të njësi me njërë nga puna dhe aty, duke plotësuar të gjithë të gjerdarin infrastrukturor të jugut, dhe në ndërko, edhe kantjere tjera janë të hapure, si që është kantjeri i rrugës Palas Dërmi, apo edhe pjesë të tjera të cilat do të bëjnë të gjithë lidhjen nga bypassi i Fierit edhe deri në rivjerën e jugut. Dhe gjithë pjesa panoramike, e kemi diskutuar dhe kanë qënë pjesë projektit edhe balkonet panoramike të cilat do të përdoren edhe nga aeronautika shqiptare, dhe kemi pasur edhe me ata një koordinim përsa i përkiste parametrave të sigurisë këtu edhe parametrave të përdorimit. Pamja është mbreslënëse sigurisht. Ne do dëshironim shumë që qytetarët janë kujdesshëm, pra gjithë drejtuesit e automjeteve në këtë zonë, se me të vërtet pamja në këtë krah të rrejqë vëmendjen, si shta edhe e visi. Të gjitha guardielat që janë përdorur janë të një standardi tjetër për të qenë më të forta për shkak të pendencës që kemi poshtë. Bushum. Është lajmi shumë pritur prej vitesh edhe sot faktikisht ne jemi këtu për të thënë që kush nitet për jug për të kaluar nga Vlora poshtë në Bregdetin e Jonit ka një mundësi komplet ndryshe nga që ka qënë, sepse kalohet me lirshmërit madhe edhe në një fragment natyret pa njohur më par, pa eksploruar dhe shijuar më par, me një udhëtim panoramik që e fut në klimën e pushimit çdo pushues, çdo vizitor, çdo turist. Dhe koha është shfrytzuar në mënyrë shëmbullore, se projekti ishte problematik, problemet ishin të pafundme, ngecjet, shpënsimet. Tani, ja ku jemi. Dhe faktikisht në Vjesht, tu s'ka më kantier, në? Tu nuk ka më kantier. Vjesht, kemi se në bilin kantier. Dhe në gjelin disa punime të tukja, për i quajmë remetime, por kantier e në bilin. E të mundin faktin që kjo është një projekt i mbështetur me grant dhe me kredit marë si pas gjitha procedurave nga fondet e bashkimit Europian, pra me mbështetje që kemi marrë nga delegacioni dhe nga komisioni. Kemi arritur që të bashkëpunojmë gjithmonë me ta për shkak të edhe të shtyrjes së afateve që janë dashur këtij projekti apo edhe të riallokimit të fondeve her pas here, dhe kemi pasur një suport të ndjeshëm nga ana e tyre. Kështu që shpresojmë që deri në përfundim të gjithë kantierit, të gjitha detajeve të kësaj vepre, do të vazhdojmë që të kemi një bashkëpunim të mirë dhe me ta. Perfect.